Sa interesant. Duhet me çu amerikanët me mbrojt çlirimtarët tonë edhe UÇK-në prej kujna, prej shqiptarëve. Shumë interesant, apo? Me m'pas thonë dikush përpara, para lufte, që ka në mesin tonë, kësi njerëzish nuk e kisha besu. Çfarë rroje e pështjellët, Zoti boftë rahmet. Paramendoni çfarë klase politike, paramendoni çfarë deputetësh, paramendoni në institucionet e shtetit janë bijtë e udbashëve. Në gjykatën speciale, deputetë shqiptarë dhe deputete çojnë dosje, janë bo besa dëshmitarë kundër çlirimtarëve, kurse Shtetet e Bashkuara të Amerikës shkojnë dëshmojnë pro UÇK-së edhe pro çlirimtarëve tonë. Pa Zoti bre ja marrtë shpirtin. Nuk na vijnë kësi shqiptarësh neve. Këta nuk janë shqiptarë. E kanë rjep atë Kosovë. E kanë rjep. Ma zi se shka. Pasha besën po. Po vetëm ky popull duron shumë. Duron qaq shumë sa që nuk ta merr menja. Me kon tjetër popull, këta as 24 orë nuk të kish lonë qeveri. Gjitha qeveritë një farë forme janë hajna, se na hajninë e kem traditë. Po, qita, le që janë hajna, stër hajna, po këta janë edhe tradhtarë, hala edhe ma keq. Njerëzit e nivelit ma të ulët, Që unë ata emna ty bes, s'i kom ni kurrë përpara, për shembull ajo Deona Mihali ajo, gjysë greka, çka është, çka dreqin është ajo, ka dorë shumë të madhe, më vetë për Kosovën, e shumë e shumë tjerë që rrethojnë këtë farë kopili, Janë ftyra negative edhe anti shqiptar. Po ju kom thonë këtyne të mjerëve 100 herë edhe përpara se Mitrovica është biznis. Nëse nuk i shkon që kjo Mitrovicë me majtë kjo me thonë e shtriva sovranitetin, çka ka pas me thonë tjetër? Çfarë investimesh ka bo? Çka ka ndërtu? Sanksione, gazep, hajni, domethonë marrëveshje me Vuçiqin, hajde, tham bile të mahna qëty me Mitrovicë, se s'kam çka ju tham tjetër, marrëveshje. Edhe ato bandat kriminale. Po qyre, po ta, ata e vrajtën policin tonë. E i lëshun me shku sikur me konë n'darsëm. Pasha Zotin si n'darsëm. Inçizojshin me drona, te një kanë mujtë me i nxon ose me i vra nuk dashtën i lëshun. Marrëveshje. Po këto një budall me vetë din. Si janë njeri normal. E tash pasojat kena me i vujtë shumë edhe Hashimi po del kismet vjen veç. Ka me na pshtu dhe njëherë veç pasoja të mëdhaja na kanë lanë. Shumë të mëdhaja. është zor me riparu ato. E siç e kom thonë edhe me shkrim, veç një meritë e ka Kurtoviqi, një meritë të madhe, që i zbuloi gërnaqat. Ra ky i zbuloi, se këshum pastit. I zbuloi gërnaqat. Tash e dim. Natën e mirë, kaloni mirë.